Firmoset kontrata për ndërtimin e bypassit të Vlorës. Për segmentin me gjatësi 29 km, pritet të shpenzohen mbi 35 milion euro, financim nga institucionet europiane. Pas 3 vitesh, nëse punimet përfundojnë në kohë, rruga do t'i shërbejë turizmit bregdetar. Një vepër e cila do sjellë një frymarrje, do thoja, krejtësisht tjetër, për sa i takon qarkullimit në zonën e Vlorës, një nga zonat me potencialin turistik më të madh që ka vendi. Në prani të përfaqësuesve të kompanisë kontraktore, ministri Haxhinasu theksoi se nuk do të ketë lëshime në cilësinë e punimeve. Mesazhi u mor nga drejtuesit e kompanisë që do të realizojnë punimet. Nuk do të bëjmë asnjë koncesion për sa i takon cilësisë së punimeve dhe standardeve që do sjell kjo vepër. Procederemo nello sviluppo dei lavori del bypass di Valona secondo Do të realizojmë punimet në bypassin e Vlorës sipas normave aktuale teknike që përdoren në standardet europiane, duke synuar të realizojmë punimet në kohë të shkurtër e duke respektuar të gjitha normat e kërkuara. Con la massima precisione, puntualità e del rispetto appunto di tutte le normative. Për mbikëqyrjen e punimeve do të shpenzohen 1.65 milion euro. Rruga fillon nga rreth rrotullimit në fund të autostradës Levan-Vlorë dhe zbret në drejtim të Orikumit. Bypassi do të ketë dy kursi në ngjitje dhe një në zbritje, ku parashikohen 6 ura dhe 8 kryqëzime.